Kryeministër, duke pas parasysh se kohëve të fundit keni ndryshuar jashtëzakonisht shumë, je transformuar në një personalitet komplet tjetër, në një albin tjetër, dua të kujtoj saksisht se cilat kanë qenë arsyet për vendosjen e masës 100% nga ana e qeverisë së Kosovës. Serbia dhe Bosnia Hercegovina vazhdimisht u bëjnë presion vendeve të tjera që të revokojnë njohjen e pavarësisë së Republikës së Kosovës. Serbia çdo ditë punon për të zhbërë edhe vetë qenien e Republikës së Kosovës, shtetit të Kosovës. Serbia dhe Bosnia Hercegovina sabotojnë përpjekjet e Kosovës për antarësim në të gjitha agjensitë relevante ndërkombëtare, e sidomos në ato për sigurinë e brendshme dhe rajonale. Serbia vazhdimisht kërcënon dhe frikson qytetarët e Republikës së Kosovës, e sidomos ata të komunitetit serb, të cilët janë pjesëtarë të policisë së Kosovës, të forcës së sigurisë së Kosovës dhe qytetarët e tjerë që mbështesin autoritetin kushtetues dhe ligjor të institucioneve të Republikës së Kosovës. Serbia në mënyrë të paligjshme mbështet, financon dhe kontrollon strukturat e paligjshme dhe paralele e të cilat ndërhyjnë në rendin kushtetues dhe ligjor të Kosovës. Transportuesit kosovarë nuk lejohen që të shfrytëzojnë Serbinë si tranzit drejt vendeve apo tregjeve të Bashkimit Evropian, duke shkelur kështu nenin paragrafi D të marrëveshjes së CEFTA-s. Ky veprim gjithashtu është edhe në kundërshtim me normat e BE-s për lëvizjen e lirë të mallrave, shërbimeve, punës dhe kapitalit. Çka do të bëni ju, i nderuar kryeministër, dhe qeveria juaj për